Një politikë i Kosovës u vrasë dhe një tjetër u plagos nga kriminal serb në fshatin Banjë së Zveçanit. Çka kuptuam për kësaj tragjedie? Ngjarja është ende në zhvillim, por raportohen të shtëna. Megjithatë, disa gjëra të rënda vetë kanë ndodhur fatkeqësisht. Policia afrim Bunjaku është zhurmuar. Kjo ka ndodhur pasi disa kriminalë serbanë të një kamioni pa targa ishin parë nga policia duke bllokuar një urtë aty fshati. Me të parë, policia kishte shkuar që t'i ndalonte. Por, kishin hasur në rezistencë armatosur, ishin sulmuar me granata dore e me zolla. Burimet e disa mediumeve, telegrafi, koha e të tjera, kanë thënë që këta sulmuese janë fshehur më pas në manastirin e aty fshati. Ky manastir thuhet të jetë ndërtuar mes viteve 1313 dhe 1317 nga mbreti serb Stefan Milutin. Megjithatë, kjo nuk dihet me siguri. Manastiri nuk ka qenë gjithkohës manastir. Manastiri tanishëm në fakt ka qenë xhami për disa shekuj të paktën deri në luftën e parë botërore. Manastiri i Veçanit ka dënuar sulmin ndaj ekipit policor të Kosovës dhe i ka shprehur mbushllim e familjes së policisë së vrarë. Ata kanë informuar po ashtu se grupi armatosur është futur me dhunë përmes autobringave në manastirin e Banjskës dhe se briflirit e besimtarë të ardhur nga Novi Sadi për arsye sigurie janë mbyllur në konflikt, ndërsa grupi armatosur përçarkullon në ato hapësira. Kjo e bën rastin mjaft shqetësues. Si arritja e autobringë të futej brenda territorit të Kosovës pa u parë nga askush? Reagimet nga liderët shtetëror, opozitarët dhe nga figurat faktorin ndërkombëtar ishin të shumta. Gati se cili ambasador dënoi sulme dhe kërkuan që përgjegjësit të sillen para drejtësisë. E në anën tjetër, një reagim i tmerrshëm e pati kryetari i parlamentit serb Vladimir Orlić, që akuzoi Kurtin të cilit sipas tij konvenon dhuna. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti pas ndjenjes së Këshillit të Sigurisë ka thënë që është sulm nga Irlandi, Sigurisë dhe Paqes, duke bërë direkt përgjegjës shtetin e Serbisë. Ai i ftoi qytetarët të arruajnë qetësinë dhe të tregojnë maturi pas këtij rasti. Kryeministri tregoi edhe pamjet të grupit kriminal, që thasë është i përbërë nga të paktën 30 persona të armatosur. Shikojeni edhe vetë, bashkë me shpjegimin të Kurtit, për ta kuptuar se sa serioze është situata. Pamjet që i prezanton Kurti. Se nuk bëhet fjalë as për civil të armatosur dhe as për qytetar të zakonshëm, por bëhet fjalë për një formacion me pjesëtarë që janë profesionist, ushtarak apo policor në Banjsk të Zveçanit, në dhe rrotull manastirit apo kishës atje. Të gjitha këto fotografi, gjithashtu do t'ua përsjellim edhe juve pas përfundimit të kësaj konference për media. Këto automjete janë pa targa dhe janë automjete që nuk i posedojnë serbët lokal dhe askush që është civil në Republikën tonë. Këta janë dy kamionët që janë vendosur tek ura për të bllokuar qarkullimin. Ju e shihni atje një person të uniformuar i cili mban një armë krahu që nuk është tipike për policinë. Njerëz të armatosur rënd me pajisje ushtarake, me maska, të cilët janë rrotull manastirit në Banjska të Zveçanit. Është qartë që këta persona të uniformuar që janë së paku 30, ndonë se nuk vrehen distinktivat, begjat në uniformat e tyre, paraqesin një formacion të organizuar i cili ka ardhur të luftojë në Kosovë. Në fund mbushllime familjes së policisë të vrarë në Veri, nuk ka dyshim se Kosova do të fitojë.